Pastriumfit ndaj Letonisë, përfaqësuesi i Maqedonisë së Veriut në futboll sonte në këtë stadium do të kërkoj një fitore tjetër ku përkundërshtar do të ketë përfaqësuesin e Armenisë. Ekipi përfaqësues i vendit i drejtuar nga seleksionuesi Blagoja Milevski vjen në këtë ndeshje në atmosferë pozitive dhe pa shumë presion. Statistikat nga 5 ndeshjet e fundit të luajtura ndërmjet këtyre dy ekipeve përfaqësuese janë në favorin e Maqedonisë, ku regjistrojnë 3 fitore, 1 barazim dhe vetëm 1 humbje kundrejt Armenisë. Vistar Musliu pritet të jetë i gatshëm për lojë teksa në dispozicionin e Milevskit do të jenë edhe Gjoko Zajkov dhe Nikola Serafimov, të cilët nuk arritën të luajnë në duelin me Letonin për shkak të kartonave. Maqedonia kryeson grupin me 7 pikë dhe me fitore eventuale ndaj armenëve do të konfirmon vendin e parë në grup. Takimi ndërmjet Armenisë dhe Maqedonisë së Veriut do të luhet sot nga ora 18 nga Jerevani i Armenisë për televizionin Shenja Aziz Sahiti.